plazhi Currilave ndodhet në veri perëndim të Durrësit, vetëm 2 kilometra larg qendrës administrative. Deri para viteve 90 ishte destinacioni preferuar I durrsakëve për të kaluar ditët e pushimit, por sot po shkon drejt degradimit të plot. Në kujdesen e qytetarëve durrsak, ky vend është shënuar si një perle natyrës. Kabinat që ngriheshin këtu shërbenin për pushuesit, duke kthyer këtë vend në një oazë qetësie. Fatkeqësisht, sot mjaflet me një tjetër gjuhë. Ndërtimet e panumërta dhe rrëshqitjet e vazhdueshme të kodrës e kanë dëmtuar plotësisht këtë zonë. Dikur, plazhi Currilave kufizoi nga një kodër e gjelbëruar dhe me një hapësirë detare të pakushtëzuar në pamje. Ndërsa sot në këtë hapësirë ka lulëzuar betoni, duke bërë që kjo zonë të humbas identitetin. Vendin e gjelbërimit të dikurshëm e kanë zënë ndërtimet, kurse brezi I rërës është marrë peng nga inertet e shumta të hedhura deri në brendësitë të detit. Për sa I përket kabinave të dikurshme, ato janë kthyer në shtëpi banimi të rënuara. Infrastruktura në të gjithë këtë zonë është një fjalë huaj, një rrugë çar ku nuk mungojnë ngropat, e degraduar dhe si pasojë e kalimit të mjeteve të rënda që transportojnë materiale të ndërtimit. Një pamje që nuk ka asgjë të përbashkët me të kaluarën. Mjafton ky vëzhgim me kameran ton për të kuptuar se deklaratat për të rikthyer gjelbërimin e zonës dhe për të plotësuar këtyre banorëve nevojave jetike nuk I përkasin realitetit, por janë vetëm premtime të fushatave zgjedhore.